Vazhdojmë që ta përgatisim brumin. Fillimisht njën më të madhe dhe më të thellë do të shtojmë 500 ml me ujë, por uji duhet të jetë i vakët. Vazhdojmë tani që te uji të shtojmë 10 gram maja buke të thatë në pluhur. Mund të përdorni edhe maja buke të freskët, por mua në këtë recetë më pëlqen që ta shtoj majën e bukës në pluhur. Që maja e bukës në aktivizohet më mirë dhe më shpejt, në këtë recetë do të përdorim mjaltin. Mjalt do të shtojmë diku përafërsisht një lugë çaji ose një lugë të vogël. Përzejmë mirë që maja e bukës, uji dhe mjalta të bëhen bashkë. Vazhdojmë tani që ta shtojmë mielin, por mielin e shtojmë me kujdes. Në total do të shtojmë dikom përafërsisht 650 deri në 700 gram miell. Shtojmë edhe një lugë të vogël me kryp edhe tani vazhdojmë që ta ngjeshim dhe ta punojmë brumin. Ky brum i këtyre bukëve punohet vetëm me lugë. Prandaj është recetë ideale për të gjitha fillestarët që kanë frikë që ta përgatisin bukën vetë në shtëpi. Mos keni frikë. Kjo bukë nuk do t'ju dështoj asnjëherë. Dhe është shumë e lehtë për të gatuar, po ashtu ka edhe një shije teje të mirë. Vazhdojmë kështu duke përzier dhe duke shtuar tani mielin pak nga pak, derisa të na formohet konsistenca që po e kërkojmë. Vazhdojmë shtojmë pjesën e mbetur të miellit. Dhe më pëlqen ta shtoj kështu pak nga pak. Në këtë mënyrë e kontrolloj më mirë. Dhe kështu duhet të duket brumi i këtyre bukëve. Një brum shumë i butë, por të cilën e kam përzier mirë për disa minuta, duke u siguruar që brenda tek brumi nuk kanë mbetur trupa. Mua në total më dashën 700 gram miell për ta formuar brumin e kësaj buke. Tani brumin sipër e mburojmë, lejojmë që të pushojë dhe të dyfishohet në ambient dhome, diku përafërsisht 30 deri në 40 minuta, derisa të sigurohemi që është dyfishuar mirë. Dhe tani diku pas 30 minutave, brumi është dyfishuar mjaftueshëm, vazhdojmë dhe punojmë. Në tavolinën e punës shtrojmë pak miell. Dhe vazhdojmë këtu që ta shtojmë tani brumin. Dhe vazhdojmë tani që brumin ta mbledhim nga jashtë brenda në këtë mënyrë. Tani vazhdojmë që ta ndajmë brumin. I kapim tani me kujdes dhe i vendosim në tepsi për pjekje. Dhe pasi i shtrojmë në tepsi pjesët e bukës, përsëri lejojmë që të aktivizohen dikun edhe për 20 minuta tjera. Ndërkohë që buka aktivizohet, ne vazhdojmë dhe i ndizim furrën që të jetë e parangrohur në momentin kur do t'i fusim bukat për pjekje. Pasi kanë pushuar dikon për 15 minuta dhe gjatë asaj kohe unë i mbajta të mbuluara, tani janë të gatshme për të vazhduar dhe për t'i pjekur, por tani me ndihmën e një thike të sprehtë, do të bëj nga një prerje, nga një vijë në qosh të bukëve. Dhe tani vazhdojmë që t'i pjekim në furrë të parangrohur mirë, në 250 gradë, diku përafërsisht 15 deri në 20 minuta, derisa të vrejmë që buka ka marrë një ngjyrë të bukur. Dhe ja ku i kemi pra të dashur miq bukët të pjekura, të gatshme për të vazhduar dhe për të shijuar, por do t'i lëmë që të ftohen dikon vetëm për 10 minuta përpara se t'i shërbejmë.